Rasti më tipik për hetim nga drejtësia për ndërtime me të ardhurat të dyshimta nga korrupsioni dhe aktivitetet kriminale, përfshin 2 gradoqelat që kompania Globe 3X Group SHPK planifikon të ndërtojë në zonën e rrugës së Kavajës në Tiranë. Kjo kompani, në pronësi të Skënder dhe Visian Dedjas, deklaron një investim prej 210 milion eurosh për 2 kulla, ndërkohë që ka kapital vetëm 3.5 milion euro dhe nuk ka deklaruar burimin e financimit. Nëse organet e drejtësisë vendosin të hetojnë këtë rast, përveç burimeve të mundshme të parave nga aktivitetet e kompanive VBF Albania Transport International, Agjencia Turistike Riviera dhe Agjencia e Punësimeve Misia e Popujve, hetimi duhet të ndjekë edhe 2 pista të tjera. Pista e parë lidhet me futjen në ortakëri të Festim Eyüp Dervishit, lindur dhe banues në Greshnicë të Maqedonisë së Veriut. Ai është futur në ortakëri me Skënder dhe Visian Dedajn në Globe 3X Group. Më 6 shtator 2019, Skënder Dedja i shiti Festim Dervishit 24% të kapitalit të kompanisë për 24.000 lekë, në një kohë kur kompania kishte kapital të deklaruar prej 3.4 milion eurosh. Ky veprim përbënte një absurditet të plot, pasi një ndërtues që përfitonte leje për pallate dhe kulla në zonat më të kërkuara të Tiranës nuk justifikonte shitjen e 24% të kompanisë për një shumë të barabartë me pagën minimale të kohës. Ky tjetërsim kapitali tërhoqi vëmendjen e strukturave të antikrimit ekonomik dhe shërbimeve të tjera shqiptare. Bashkëpunimi me homologët maqedonas zbuloi se ortakëria e Festim Dervishit me Skënder dhe Visian Dedajn ishte bërë përmes një marrëveshjeje të transferimit ilegal të vlerave financiare me destinacion investimet në ndërtime në Shqipëri nëpërmjet Globe 3X Group SHPK. Pasi segmentet e antikrimit informuan Skënder Dedjan për hetimin, më 26 gusht 2020, një vit pas hyrjes në ortakëri, Festim Dervishi i ktheu përsëri 24% e aksioneve Skënder Dedjas, duke e shitur sërish për 24.000 lekë. Palët nuk kanë shkëputur lidhjet e biznesit. Pista e dytë lidhet me kompaninë hije Dyren Investment Group, krijuar më 6 prill 2022 nga Brunilda Dyren Dedja, vajza e Skënder Dedjas, dhe nga dhëndri i gjerman Marcel Alexander Dyren. Administratore figuron Hajrie Dedja, bashkëshortja e Skënderit. Në qendrën kombëtare të biznesit, Brunilda dhe Marcel Dyren kanë deklaruar se kompania kryen aktivitet ndërtimi në Shqipëri dhe se financohet edhe nga Gjermania, pa deklaruar vlerat dhe burimet e këtyre fondeve. Në ekstraktin tatimor të kompanisë nuk figuron asnjë veprim që nga muaji prill 2022, ndërkohë që gjurmët e angazhimit në aktivitete të dyshimta janë të shumta.